Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, faleminderit që jeni përpara ekranit të News 24 për të ndjekur emisionin e radhës Njerez në fokus. Ne sonte do të flasim për atë që është konsideruar si sëmundja e shekullit, për cilën shumë flitet në publik, në përditshmërinë e çdo kujt, po ndoshta shumë pak e din kuptimin e vërtet të tij, ose së paku atë që shkakton tek një njeri, që nga ndjesitë e deri tek mënyra e jetesës. Pra, do të flasim për depresionin. Për herë të parë në një televizion do të vinë dy rrëfime. Rrëfimi i një zonje e cila mendon se sot e ka kaluar depresionin, por rrëfen se si është ndjer ajo, se si e ka kuptuar ajo, se sa pranë i ka qëndruar familja, shoqëria. Do të vi po ashtu rrëfimi i një vajze, nëna e së cilës vuan prej vitesh të tëra nga depresioni. Edhe ajo do të tregojë se sa e vështirë është për antarët e familjes të kenë në shtëpinë e tyre një person që vuan nga depresioni. Ne do të kemi mundësi të ndiqni, t'i anoncojmë vetëm pas pak, do të kemi mundësi të ndiqni vetëm pas pak të dy rrëfime, po do specifikoja një detaj që mendoj se është i rëndësishëm. Ne zgjodhëm të flasim për depresionin sonte, jo vetëm për t'ju shpërndar juve të gjithëve informacion, por sepse shifrat e vetvrasjeve në vendin ton janë realisht të frikshme. Në fakt, në Shqipëri, njerëzit vdesin në mënyra nga më të ndryshme. Me qindra njerëz vdesin në aksidente rrugore, për shembull. Qindra të tjerë vdesin si pasojë e kryerjes së këtij akti, vetvrasjes, të tjerë vriten. Ja, për shembull, do të shohim së bashku një grafik krahasues për të kuptuar se në ç'pik jemi sa i përket 3 viteve të fundit. Si që shikoni, vetvrasjet, aksidentet rrugore paraqiten grafikisht në këtë mënyrë. Në vitin 2015 kemi 226 vetvrasje, ndërkohë kemi 270 aksidente rrugore dhe kemi 54 vrasje. Pra të gjithë bëhet fjalë për persona që nuk jetojnë më, që kanë vdekur. Në vitin 2016 kemi këto shifra. 227 është numri i vetvrasjeve, 269 i vdekjeve si pasojë e aksidenteve rrugore dhe 71 është numri i të vrarve. Ndërkohë që në 2017, kur ende s'ka përfunduar ky vit, shikoni se sa shkon numri i vetvrasjeve, është 160, ndërkohë që numri i të vdekurve si pasojë e aksidenteve rrugore është 158 dhe 40 numri i të vrarve. Ju vetëm pas pak do të keni mundësi, siç e thash, të ndiqni dy rrëfime që vinë për herë të parë në një media vizive, por fillimisht më lejoni t'ju prezantoj me njerë me panelin e të ftuarve. Vjen në Njerez në fokus Artemisa Shehu, pedagoge, psikologe, pedagoge në Universitetin e Tiranës, saktësisht në Fakultetin e Shkencave Sociale. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Njerez në fokus, zonja Shehu. Çfarë është depresioni, shkurtimisht, dhe si mund ta dalloj një person se po vuan prej tij? Depresioni ka të bëjë me mënyrën se si neve jetojmë humorin tonë në një mënyrë më aktive, më të shprehur. Është një gjendje që patjetër shpreh jo vetëm gjendjen shpirtërore të dikujt, është një pikë e gjendjes shpirtërore. Patjetër që humori jonë është një nga elementet, një pjesë e përditshme son që na është bashkëudhëtar, na shoqëron pothuajse gjatë gjithë ditëve të jetës sonë dhe gjatë përditshme son. Dhe në një pikë të kësaj gjendje shpirtërore sigurisht mund të shkojmë në një pikë të fundëm që do të quhet depresioni. Depresioni shfaqet në shumë forma, po një nga format më, le të themi, komune ose të zakonshme të shfaqjes së tij lidhet pikërisht me mungesën e dëshirës për të bërë gjërat që dikush ka pasur dëshirë për të bërë përpara dhe mungesa e një motivi për të çuar nga shtrati sa po hapim syt në mëngjes. Këto janë dy nga elementet kryesore që do të theksoja që shfaqej dhe shoqëroi depresionin. Dhe do të vijmë të zgjerojmë më tej më gjatë. Vjen në Njerez në fokus Mediatike Lami, shkrimtare, specialiste e arsimit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Njerez në fokus. Në punën tuaj të përditshme, ju aktualisht drejtoni një prej shkollave private në kryeqytet. Jam e bindur që ndesheni me shumë njerëz. Nuk e di nëse keni vënë re në rrethin tuaj të punës, po edhe qoftë shoqëror, ndonjë person që ka vuajtur ose vuan nga ky çrregullim mendor. Prej 25 vitesh puna më ka ndeshur me po quaj kolegë, prindër, nxënës, problematikat ndryshme, pse jo dhe raste të depresionit, por edhe të marrurit me letërsi bën që personazhet tanë shpesh t'jenë edhe nga kjo botë e vogël ose e madhe. Për fat e madhe sepse edhe statistika dëshmojnë për një rritje të këtyre rasteve.
Unë depresionin nuk do ta klasifikoja si dy zonjat të cilat janë profesionistët fushës, por si një përballje me shoqërinë dhe familjen. Depresioni për mua është një derivat ose një rrjedhojë e përballjes jo të mirë ose jo pozitive të individit me familjen dhe shoqërinë. Do të vjojnë flasim. Është me ne në Njerez në Fokus Ariana Reli, mjeke psikiatre. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni në Njerez në Fokus. Në gjykimin tuaj sa i përhapur është depresioni në vendin tonë? Jo pak. Nga eksperienca ime, unë jam një nga mjekët psikiatër të këtij vendi, por vihet re dita ditës që tendenca e ndeshjes së një humori gjithnjë në rënje është në rritje. Dhe kjo jo vetëm për faktin se është rritur sëmundshmëria, por mendoj se ka një ndikim të jashtëzakonshëm në humorin e secilit prej ne, përballja me faktorë të tillë siç janë ato psikosocial dhe ekonomik, të cilët quhen precipitues, po bëhen faktor goxha dominues për këtë sëmundje. Zonja Reli, ju keni, po e zbuloj për publikun se është një ngjarje që tashmë njihet edhe nga media, ngjarja e fundit e regjistruar në Pogradec ku burri goditi në mënyrë të egër dhe i mori jetën bashkëshorte së tij, nënës së fëmijëve të tij. U tha se kishte çrregullime mendore ky person, ju keni bërë vlerësimin e tij apo jo? Po sot... Kishte depresion ky person apo jo? Personi ishte abuzues me alkoolin që në moshën 9 vjeçare, si pasojë një mentaliteti të zonës që edhe fëmia duhet i përshëndeste miqt dhe t'i uronte mirëseardhjen me gotën e rakis ose të verës përpara. Dhe kjo gjithnjë sipas anamnezës së çrregullimeve të tij, kishte bërë që në vite ai të abuzonte alkoolin. Ishte nën efektin e një kure detoksifikuese. Pra nuk po kurohej nga depresioni, siç është publikuar. Jo, ai po kurohej po bënte kurën e detoksifikimit nga alkooli dhe nga fundi i kurës ishte, sipas të dhënave të tij, ndërkohë që kishte ndodhur problemi, që kishte shpërthyer. Gjithashtu ai kishte tentuar vetvrasjen, me njëherë pasi kishte kryer vrasjen e gruas apo jo? Mbas disa minutave ai kishte tentuar vetvrasjen duke prerë damarët e dorës majt. Kishte shenjat e dukshme të ndërhyrjes menjëhershme kirurgjikale që ishin bërë. E kuptoj. Ndërkohë, jemi gati të ndjekim së bashku rrëfimin e një zonje, që siç e thash, aktualisht ajo mendon se ka tegaluar problemin e depresionit. Ndiqni rrëfimin e saj, një rrëfim rrënqethës, i cili vjen për herë të parë në një media vizive. Çfarë sëmundje diagnostikuan mjekët tek ju? Çrregullim depresiv. Kur e kuptove ti vetë se diçka nuk po shkonte mirë tek ty? Kur u mbylla në vetvete, nuk flija gjumë gjithë natën, vetëm qaja, nuk doja të flisja me asnjë, nuk haja, kalova në anoreksi, rash nga pesha, rënje goxha e madhe. Çfarë shkaktoi të gjithë këtë tek ty? Të kujtohet? Një problem i imi familjar, jo për arsye të vetë pjesëtarit familjes, për arsye sociale, mediatike, u bë shumë e madhe, pa do më thonë ishte problem që nuk na takonte fare ta kalonim. Pra mendojnë që ndaj jush ose pjesëtarit familjes tuaj u bë një padrejtësi? U bë një padrejtësi shumë e madhe, sa që ky problem tek unë krijoi një çrregullim depresiv. E kuptove me njerë që kishte diçka që nuk shkonte tek ty apo? Që në fillim problemit, tek unë u shfaqën që natën e parë. Duke filluar nga pagjumësia, nga lënia e ushqimit, e humba arsyen, e humba fillin e kontrollit. Mu duk se bota s'është më e imja. Mu duk se u përmbys gjithçka. Sa zgjati kjo? Zgjati kjo periudhë në fillim fare që
për mua që i bëmbë. Pastaj, me kalimin e kohës, problemi zgjati gati 1 vit e gjys, u përballa me situatat vështira, sociale, ekonomike, financiare. Gjatë kësaj periudhe, 1 vit e gjysmë, më the. Po, 1 vit e gjysmë. Ke menduar ndonjëherë vetë vrasjen? Edhe kam menduar, por arrita të kontrollohem, arrita të menaxhoj situatën. Në çfarë mënyrë arrite? Kërkove ndihmë ku? Kërkova ndihmë tek psikiatri. Fal suportit, fal seancave psikologjike që kam marrë, arrita të menaxhohem jo në efektin e mjekimit. Po, ndërkohë mjekim Dhe me gjithse mjekimi ishte mishdë nga mjeku, falë kësaj mbështetje, këtij suporti, njerëzve të mi, të afërt. Që do të thot kush? Familja? Familja, Po shoqëria? Shoqëria shumë. Mos kishte qenë puna dhe mbështetja e kolegëve, nuk di si do ta kisha përballuar. Por kam pas një mbështetje jashtëzakonisht të madhe nga familjes, pa diskutim që i e rrëfyer, por gjithçka po kaloi, se ishte një halli përbashkët, apo jo. Po shoqërisë, njësoj u rrëfeve, a pate frikë nga paragjykimet e shoqërisë? Pata shumë frikë. Në momente kur problemi im dhe njëhej unë e ndjeja që mbase dhe gjykohem. Megjithatë unë shoqeve të mia të afërta ju hapa dhe kam gjetur shumë mbështetje, shumë suport. Po ndërkohë më thej që e ndjeje peshën e paragjykimeve, e ndjeja peshën në shoqërinë që të rrethonte, sa të rëndonte kjo? Më rëndonte shumë. Në fillim ju rrëfeva mjekëve, psikiatër. Pastaj psikologut, njerëzit e mi të afërt motra. Mendon se e ke kaluar plotësisht problemin? Mendoj që po. Mendoj që shoqëria ka të bëjë shumë në një problem të tillë, në një individ me një problem të tillë. Në kushtet kur më thua se e ke kaluar, çfarë mendon se aso kohë, pra në kohën kur ti ishe prekur, kishe më shumë nevojë për mjekime apo për praninë e njerëzve? Si mendon? Mendoj që prania e njerëzve mbase përmbys mjekimin nëse ti, domethënë ke pranë njerëz që din të qëndrojnë në mënyrën e duhur pranë. Me siguri që ne tani po na dëgjojnë njerëz që kanë problemin që ti ke patur. Çfarë do t'i sugjeroje këtyre njerëzve? Më shumë se tek ti nuk besoj se do të kishin besim tek dikush tjetër. Do t'ju sugjeroja që të mos mbyllen në vetvete. Tek njerëzit të cilët kanë besim. Dhe aq më tepër te mjeku psikiatër, sa më parë të jetë e mundur të rrëfehen dhe të nxjerrin problemin e tyre. Shoqëria ka të bëjë, domethënë, përqindje më të madhe në një mirë menaxhim të një situate të tillë e përbën shoqëria. Shoqëria e mirë e pastër. Nëse ke shoqëri që të mbështet, problemi është i zgjidhshëm. Ky ishte rrëfimi. Kjo zonjë ka preferuar të mos ta zbuloj identitetin e saj dhe jam kujdesur ta respektoj maksimalisht këtë dëshirë të saj. Në fakt, në Shqipëri sot vihet re se gjithnjë më shumë njerëzit jo vetëm që nuk e pranojnë se po vuajnë nga depresioni, por edhe kur e pranojnë nuk duan t'ia tregojnë këtë të tjerëve, pra e ruajnë si një sekret të tyrin. Është kështu, zonja Shehu? Unë ndoqja me shumë vëmendje insertje në fakt edhe praktikisht ishte një nga rastet e zgjidhur suksesshëm. Dhe aq më tepër me suportin e një shoqërie ku neve praktikisht së fundmi e kemi të vështirë për ta besuar që do të mund të ishte aq ndihmuese, ose të paktën jemi skeptik. Patjetër që është shumë vërtet fakti që neve jemi një shoqëri që nuk pyesim dhe nuk flasim për çfarë ndodh në shëndetin, lidhur me shëndetin mendor, lidhur me emocionalitetin tonë, me mendimet tona, nuk i shprehim dhe as nuk pyesim dikë tjetër. Sepse nuk e kemi në kulturën tonë një situatë të tillë. Absolutisht që kjo vjen për shkak të një tradite, absolutisht që kjo vjen edhe për shkak të një situate aktuale në cilën shoqëria në cilën neve rritemi aktualisht gjendet. Do të thotë edhe është pjesë e historisë dhe traditës do të thoja, po një pjesë është sigurisht edhe mënyrës aktuale të personalitetit dikujt që rritet përmes ndërveprimeve të varfra, do të thosha lidhur me
ndjesit, ndjeshmërit, ndjenjat që dikush i kalon, apo pse i kalon, apo si mund t'i zgjidhje ato. Ndaj të gjitha këto do të thosha që do të kontribonin pikërisht në këtë lloj heshtje, mos vënie re, ose sigurisht edhe le të themi kapërcim në një plan të dytë ose të tretë të fenomenit të çfarë ndodh në shëndetin mendor të dikujt. Nga ana tjetër, unë do të thoja që sigurisht problematika e gjendjes së rëndë të humorit, praktikisht depresionit, do ta shikoja në dy këndvështrime. Në një këndvështrim që do të ishte shumë individual, shumë personal, po dhe në një këndvështrim i cili do të ishte psikosocial. Në këndvështrimin e parë, që do të kishte të bënte me atë personalin dhe individualin, do të varej shumë absolutisht nga sa i predispozuar, sa vulnerabël, apo si është rritur backgroundi i një personi, personaliteti i tij, karakteri i tij për të përballur vështirësitë që jeta e përball. Dhe pjesa e dytë sigurisht do të lidhej me perspektivën më psikosociale, që do të kishte të bënte në çfarë mjedisi dikush rritet. Arritet me një familje që e mbështet, e motivon, e nxit për të ecur përpara, arritet me një mësuese, me një edukatore, me një mësuese e cila sigurisht ka ditur të nxjerrë më të mirën e këtij të fundit, arritet në një shoqëri që e mbështet edhe ai ka një pjesë sociale me cilën mund të ndajë, të bashkëndajë me ta, ashtu si sigurisht edhe mund të konfliktohet me këtë shoqëri, dhe të dyja këto, nga njëra anë dhe nga ana tjetër, do të thoja që do të arrinin në një përfundim ose në një pikë ku ky individ kur të përballej me jetën do dinte pastaj të testonte vetveten se si do të mund t'ia dilte mban vështirësive. Dhe të nxirrte në pa gjithë mekanizmat e tij mbrojtës. Dhe të nxirrte në pa gjithë të background apo këtë le të themi armatur që ky do t'i kishte ofruar jeta dhe e kaluara, sigurisht dhe aktualiteti për t'ia dalë mban apo jo. Megjithatë, tek pjesa e zonjës në fjalë, absolutisht që gjithë secili prej nesh në një moment caktuar të jetës do të përballej. Nuk them që depresioni është për disa persona dhe për disa persona të tjerë, për shembull, janë të imunizuar nga gjendje depresive. Pra çdo kush mund të preket. Sigurisht, të gjithë neve kemi një potencial. Po, kemi një potencial me cilin ne mund të përballemi, kemi të gjithë një limit, kemi të gjithë një pikë përfundimtare. Do thoshim varet se sa neve sfidohemi në jetë. Patjetër gjithë secili prej nesh mund të reagojë. Ku duhet drejtohet një person që mendon se është prekur nga depresioni, tek psikiatri apo tek psikologu? Kjo është një pyetje që sigurisht shumë si psikologe do të thosha fillimisht e psikologu dhe pastaj nëse situata do të ishte në një nivel apo në një pikë ku patjetër do të ishte nevoja e ndërhyrjes së psikiatrit, sigurisht ku bashkëpunimi, fjala, psikoterapia nuk do të ishte ndihmuese, absolutisht do të ishte i nevojshëm ndërhyrja e psikiatrit, e mjekut psikiatër. Nga ajo që pam në fakt vumre që zonja nuk merrte mjekime, nuk ka markuar mjekime, edhe pse mjeku ja kishte sugjeruar. Dhe tha se e kishte tejgaluar problemin e depresionit nga mbështetja e antarëve të familjes, ndonse peshën e shoqërisë që e stigmatizonte ajo e kishte ndjerë. Sa rëndësi ka në fakt shoqëria, familja në përballimin e një situate të tillë? Njeriu i ditëve tona sot përballet me një problem shumë universal, me humbjen, kështu po e përmbledh ose përkufizoj. Njeriu humb në cilin do moment, mund të humb punën, mund të humb shtëpinë, mund të humb një antar të familjes, mund të përballet me vdekjen, mund të humb gjëra shumë të shenjta, gjëra të vogla ose gjëra të mëdha. Dhe përballë humbjes, njeriu mund të jetë vetëm, por mund të jetë edhe i rrethuar nga ajo për cilën ka nevojë, që është familja. Zonja në fjalë tregoi që kishte pas afër kolegët e punës, pse jo dhe familja në momentet caktuara. Janë të rëndësishme, janë shumë të rëndësishme, por ky është një rast pozitiv dhe eksperienca e përditshme na ka ndeshur me raste pafund të njerëzve që ende s'ja kanë dalë mban, që janë në këtë vorbull të situatave depresive, të halleve të përditshme, të halleve që ka të ndisen deri në gjendje të pashmangshme të një situate që të çon deri në vetvrasje ose deri në vrasje. Edhe në mos arritjen deri aty, situata psikologjike në familje, në punë është e tillë sa shkon deri në paaftësi për të kryer punën e përditshme, nevojat e përditshme, pse jo dhe për të marrë rolet e përditshme, si prindër, si motra, si vëllezër, si bashkëshorte etj. etj. Keni patur ju zonja Lami pranë vetes njerëz që nuk ja kanë dalë dot mba për shkak të depresionit? Me vite po. Në fakt kohët e fundit jemi lënduar ndoshta edhe ju se ka qenë kolege juaja dhe mike ime, ka qenë një rast, s'po e përmend emrin për çështjet etikës,
një rast i kësaj natyre. Ndoshta nuk e dim saktësisht, sepse vetëm vetë personi po t'ishte mund të fliste për këtë gjë. Policia e shtetit tha se ndodhi për shkak të depresionit. Ju si mikeshe saj, jam e bindur që publiku e kuptoj për cilën bëhet fjalë, por për çështje etike dhe për të respektuar dhe fëmijët e saj nuk duam t'ja publikojmë me njëri emrin, po. Ju miqt e kishit kuptuar që po vuante nga depresioni? Shumë pak. Madje një pjesë e jona se kemi komunikuar dhe me njëri tjetrin, jemi ndjerë dhe në fajë, ka qenë rasti një mbyllje në vetvete, rasti ne quanim person shumë të mirë këtë person, përderisa nuk ka arritur, por nuk është kaq e thjeshtë. Kur personi përballet me gjëra shumë vështira, sot jeta është bërë shumë e vështirë, të humbësh punën, të humbësh gjëra të kësaj natyre, dhe të mos kesh zgjidhjet, mos ta shohësh rrugën pa krye, atëherë Po këto, ajo nuk i kishte reflektuar kur tek miqtë e saj, pra e kanë fjalën në jetën e përditshme ishte shumë pak, këto dalin ishte një person që nuk vuante nga asgjë. Këtë se dim. Shkonte në punë. Po. Ishte pra duke normale, apo jo? Shumë pozitivist. Shumë e mirë, më mirë se ç'duhet ndonjëherë. Ndoshta kjo ka qenë edhe pjesë e natyrës saj, por edhe pjesë ndoshta për ta fshehur problemin, hallin e saj. Ndoshta se ka dhe raste se natyre njerëzit duan ta përballin për dy arsye. E para sepse e kërkojnë te vetja, te vetmia e tyre, ose e dyta nuk kanë besim tek ajo që gjenë përreth tyre. Që të dyja mund të jenë arsye. Në fakt, ndoshtoj edhe një të tretë. Po. Janë njerëzit, unë e them shumë shpesh që unë punoj me njerëzit më të mirë të botës. Janë njerëzit shumë të ndjeshëm, njerëz që kërkojnë, kanë pritshmëri. Dua ta mbaroj. Unë gjatë gjithë këtyre viteve kemi dhënë dhe kemi marrë shumë me njerëzit. Kemi pas vetë nevojë, njerëzit kanë pasur nevojë për ne. Unë besoj që shoqëria jonë, ndryshe nga shoqëria që na rrethon në më gjerë, është bërë një çik jo më e keqe, po më indiferente. Ne i largohemi, këtu të zhgënjen, të dështon ajo përpjekja për të qenë pjesë e zgjidhjes edhe përmes të tjerëve. Pse? Ky vend po përballet, besoj me probleme, që nga problemet ekonomike deri te problemet e rënda sociale, psikosociale. Dhe njeriu në atë hallin e vet duket sikur nuk ka kohë, ose nuk ka mundësi, ose nuk ka nerv për të marrë me hallin dhe problemin e tjetrit. Kjo ndeshet në punë, kjo ndeshet në njerëzit e afërt, kjo ndeshet deri edhe në familje. Unë, edhe nga eksperjenca në arsim, kam pasur rastin të ndeshe me prindër dhe fëmijë, të cilët para shumë vitesh kemi pas një rast për shembull të një fëmije që vrau veten pse mori një 4. Këtë arsye të paktën la ai të shkruar, se ne nuk e dim cila u bë arsyeja ose cila ishte ngarkesa, po kjo ndikoi në zgjidhjen përfundimtare. Në një gjendje depresive që e ka kryer këtë në gjykimin tuaj? Ka qenë një gjendje të cilën është gjithmonë një problem. Është gjithmonë një problem. Mendor, është gjithmonë një problem. Dhe unë personalisht, duke qenë se aktualisht jam në drejtim dhe shumë vite përpara kam qenë në këtë pozicion, gjithmonë u them kolegëve të mi, prindërve, shiko, pas një reagimi të fëmijës, të prindit, të kolegut, gjithmonë duhet ketë në gjë, kështu që merre më qetë, pyete, analizoje, ndalu pak, domethënë, sado pak. Zonja Reli, sa e rëndësishme është që në një kohë që merr edhe trajtimin nga psikologu apo edhe psikiatri në një etapë të dytë ndoshta, nuk e di, besoj që ndodh kështu, të marrësh edhe mjekimin njëkohësisht. Sa e rëndësishme është kjo? Pra mjekimin ta përshkruaj psikiatri apo jo, mjeku psikiatër? Po, mjeku psikiatër është mjek dhe kjo është diferenca nga psikologët, të cilët në detyrën e tyre e kanë shumë herë më të vështirë komunikimin dhe pjesën e zbulimit të problematikës, dhe kjo i kërkon shumë forca dhe energji, ndërkohë që mjeku psikiatër, duke qenë se ka bërë një fakultet që është marrë me gjitha problematikat që intereson, pra psikologjike dhe fizike që intereson një sëmundje e tillë, është ai që përshkruan medikamente. Unë kam vënë re që psikiatri është gjithmonë
personi i fundit që mund t'i shkoj mendja dikujt për t'ju referuar, sepse në kohë të kohrave është parë si një përballje me dobësinë e vetvetes, pra prononcimi i parë është unë nuk jam i dobët që të shkoj atje, unë do luftoj. Është unë nuk jam i çmendur që të shkoj te psikiatri. E fillova nga shkallate psikiatrike dhe pastaj pse i çmendur jam unë që të shkoj atje dhe rëndom, megjithëse ne jetojmë në një shoqëri që ende është e mbyllur, rëndom kjo lloj përballje me këta njerëz të bën përshtypje edhe në shtresa që ti pretendon që mund të jenë më pak komplekse, mund ta kemë barierën shumë më të ulët në përballje me ndihmën që jep profesionisti psikiatër. Ka një pyetje që vjen në faqen e emisionit Njerez në Fokus dhe i adresohet të gjithë juve që jeni në panel, nëse regjia më ndihmon të mund ta shohim edhe vizualisht. Nuk ka asnjë shkak biologjik depresioni, pyet zoti Edmond Bogdani. A ka ndonjë shkak lidhur me aktivitetin biologjik të trurit? Sigurisht. Sigurisht që shkaqet biologjike trajtohen tek depresioni si sëmundje. Ndërkohë që unë do bëja një parantezë për zonjën që na tregoi historinë e saj, që aty nuk duket një depresion i mirëfillt, është më tepër një episod depresiv dhe statistikat thonë që gjatë jetës, 1 në 7 persona provon eksperiencën e një episodi depresiv. Fjala depresion pastaj ka të bëjë tamam me përgjigjen e pyetjes zotit Edmond që këtu ka një çrregullim të neurotransmetimit. Pra janë disa katekolamina i quajmë ne ose postier të thënë në krahasimisht që bëjnë transmetimin e impulseve në qelizën nervore dhe janë këto neurotransmetues duket sikur ngadalsohen, sikur disa prej tyre në vend të trokasin në njërin port, trokasin ke tjetra, duke dhënë pastaj të gjithë këto fatura edhe fizike në organizmin e një personi që vuan depresionin, duke e bërë atë më të frenuar si nga ana fizike, por dhe nga ana psikike, dhe duke kompromentuar kështu gjithë funksionimin e tij normal, duke ndërhyrë. Kjo sipas teorisë biologjike, po depresioni mund të jetë një sjellje e mësuar? Absolutisht. Pjesa biologjike është pjesë, le të themi, endokrinologjike dhe pjesë e brendshme, do të thotë endogjene, që nis dhe lind së brendshme. Ndërkohë që mund të jetë patjetër edhe pjesë e gjenetikës. Mund të jetë gjenetikës, që do të thotë mund të jetë trashëguar. Që kryesisht rregullimet e humorit, edhe ato unipolare dhe ato bipolare mund të jenë njëkohësisht edhe të ndikuar nga gjenetika, por jo gjithmonë do të kështu. Për shembull në perspektivën më reaktive, do të thoshim që nëse neve kemi një shkak, një arsye të jashtme për të reaguar përmes depresionit, kjo do të ishte sigurisht ne do të kishim përpasoj depresionin. Nëse neve sigurisht rrisim një fëmijë me një vetvlerësim kryesisht të ulët, me një vetkoncept të ulët për veten, me një frym ku ai nuk mund besoj do tek vetja dhe njëkohësisht tek forcat e kapacitetit e veta. Si në çfarë mënyrë, cilat janë shembujt që ta kuptojnë dhe ata që po rrisin ndërkohë një fëmijë? Sigurisht potencialin tek fëmia, nëse nuk e nxjerrim më të mirë, nuk e bëre mirë, ose që ti je idioti, nuk di asnjë gjë, ti gjithmonë bën keq gjëra, ti asnjëherë nuk i bën mirë, shpeshherë krahasime. Në një situatë të tillë, patjetër që neve jemi duke reaguar, duke bërë që ky fëmijë të reagojë përmes një mbyllje në vetvete, përmes një stepjeje dhe patjetër përmes një mungese besimi në vetvete. Në një situatë të tillë neve do të presim që herët apo vonë kur të përballet me problematikën ose me situatën më të vogël anktioze, të frikshme ose problematike, atëherë ky fëmijë do të jetë i paaftë për ta përballur. Do të thotë nëse unë besoj se vetja ime është e pashpresë, nëse unë besoj se mjedisi në cilin jetoj është e pashpresë apo e ardhmja është e pashpresë, ka më tepër gjasa që çdo lloj problematike unë ta zgjidh ose ta mendoj përmes depresionit, që nuk ka rrugdalje, që nuk ka rrugzgjidhje. Që do të thotë dhe kjo pjesa psikosociale, unë do ta theksoja fuqimisht në mënyrën se si neve edhe biologjikisht mund të ndikojmë dhe mund të bëjmë depresionin si mënyrë jetese apo si mënyrë të zgjidhurit probleme. Po, zonja Lami, keni diçka për shtuar? Po, për të zgjeruar pak dhe për t'i dhënë një frym tjetër, më thjesht ndoshta. Mund të t'jap dy shembuj. Në një shkrim tim të para do kohëve, kam ngulmuar fort të kjo që fëmijët që kanë një fëmijë të mirë
përballin më mirë situatat e më pastajme që vinë jetën e tyre. Në shumicën e rasteve, se mund të ketë edhe probleme lindura, probleme që gjatë rrugës. Dhe ju e keni fjalën për traumat e ndryshme që kjo për sa i përket familjes, ndërsa një rol mjaft të rëndësishëm luan dhe shkolla, pa diskutim dhe shkolla dhe kurrikula dhe gjithë shka që ndodh aty. Unë prej vitesh kam dhënë letërsinë për fëmijë në universitet, edhe sot bota në qasjen që je për letërsinë për fëmijë është larguar paksa nga ato personazhe tradicional që përcjellin mesazhe të tilla si Hirushja, Borbardha, janë lënë në një moshë shumë të vogël, mosha e parashkollorit, ndoshta edhe pak më tej. Me rritjen e fëmijës, ato në letërsi kanë futur tema mjaft sociale dhe psikosociale. Për shembull, lexoj që para disa kohësh në Suedi dhe në Norvegji ishte mjaft e njohur dhe vënë në skenën shkollore drama një fëmije të vogël që kishte një nënë të droguar. Dhe stresi dhe gjithë problematika e këtij fëmije që dhunohej psikologjikisht nga shokët e tij, nga ambienti i tij, u perceptua në një mënyrë të re përmes kësaj drame që u shfaq disa herë në shkollë dhe sigurisht u pranua nga shokët që nuk është një keqje e madhe të kesh këtë hall ose këtë problem familjar. Ndërkohë ne si shoqëri, si shkollë, si ambient jemi shumë larg. Ti thuash prindërve sot që ne do të diskutojmë një tematikë të kësaj natyre, konsiderohet papranueshme, herezi. Po pse? Mund t'i ndodh kujdo. Njëri ka një vëlla autik, njëri ka prindër të divorcuar, një fëmijë tjetër nuk ka prindin. Situatat psikosociale janë nga më të ndryshmet. Kështu që roli i shkollës, i mësuesit, është goxha vendimtar në rritjen e fëmijës. Është shumë e vërtet kjo që sapo thatë në fakt, Sonja Lami, sepse unë doja shpeshherë, për shkak të unë kam 2 fëmijë dhe shpeshherë e shikoj në njërin prej tyre që stresi i shkollës, i marrjes notës ose i dietës është goxha i konsiderueshëm edhe është real. Dhe ndalem shpeshherë dhe patjetër që reflektojmë mbi faktin që çfarë është më e rëndësishme për një fëmijë në fundit, ashtu siç mund të ketë shumë adoleshentë që vinë për shkak të presionit, në një gjendje depresive, për shkak të presionit akademik, edhe sigurisht sa të suksesshëm do të ishin ato përballë këtij presioni, lidhur me çështjen, a do të dinin ato të përgjigjeshin pyetjes kur të kishin një problem, ku do shkonin? Një problem të tyre psikologjik, ose të përballjes me veten, ose me një koleg, me një shok, me një shoqe, me prindërit e tyre. Ku do të shkonin? Shërbimi psikologjik në shkolla është futur në vitin 2004 dhe ne kemi qenë brezi i parë, inspektorë që kemi trajnuar ose kemi bërë të mundur koordinimin dhe funksionimin e tyre nëpër shkolla. Nuk pranohej. Ishte vështirë që nxënësit shkonte dhe prindit pranonte, se i merret leje prindit për raste që edhe sot janë tepër skeptik. Edhe sot psikologë konsiderohet pse kam un problem psikologjik, e jo që psikiatri. Kështu që është një çështje mentaliteti që ndoshta me kohën do kalojë. Kërkon kohë, por unë do të thoja që patjetër ne duhet të mësojmë fëmijëve tan, edhe patjetër dhe vetes son që kur kemi një problem ku do të shkojmë. Dhe nëse ka ekspert për një problem të caktuar, është më mirë që neve t'i drejtohemi ekspertëve, pavarësisht se besimi tek ekspertët është një çështje tjetër pastaj që sigurisht e pisa mediatike luan rolin e saj në përzgjedhjen edhe në reklamimin e tyre. Do të na duhet shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish pas pak me dëshminë e dytë po aq tronditse që vjen nga një vajzë e re, nëna e së cilës vuan prej shumë vitesh nga depresioni, e i është dashur asaj të qëndroj pranë, jo vetëm asaj dhe antarëve të tjerë të familjes, po është ajo që e ka shoqëruar vazhdimisht tek psikiatri, jo dhe psikologu, pra te psikiatri. Do të ndiqni rrëfimin e saj pas pak, ndërkohë që do të mund të komunikojmë edhe me një zyrtar të lartë të policisë së shtetit, për të kuptuar pse ka një rritje të numrit të vetvrasjeve në vendin tonë. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, jemi duke folur për atë që është konsideruar si sëmundja e shekullit, për depresionin. Shifrat zyrtare të policisë së shtetit sa i përket vetvrasjeve në vend duket të jenë të frikshme, po të llogarisim për shembull vitin 2017, viti i cili ende s'ka përfunduar, kemi 160 vetvrasje në raport me 158 të vdekur si pasojë e aksidenteve rrugore apo 40 të vdekur si pasojë e vrasjeve të ndryshme. Do doja në këtë moment, nëse regjia më ndihmon, të komunikoj me zotin Josif Shtëmbari, i cili është drejtor për krimet e Departamentit për Sigurinë Publike, i cili do duhet ishte në studion ton këtë mbrëmje, po për shkak të impenjimeve të tij ndodhet në një
operacioni jashtë vendit, do të komunikojmë me telefon. Mirëmbrëma, zoti Shtëmbari. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni pjesë e emisionit Njerez në Fokus. Do doja ta nisja komunikimin me ju me një konstatim që shpesh e ndeshim, sa herë që ndodh një ngjarje e rëndë, siç është një vetvrasje, policia e shtetit në komunikimin e saj zyrtar apo komunikatën që përpilon, pohon se shkak ka qenë depresioni. Dua të di, zoti Shtëmbari, si arrini në këtë përfundim? Pra, kur ju shkoni në një vendngjarje, shkoni bashkë me ekipin multidisiplinar që bën këtë lloj verifikimi apo jo? Sigurisht, problemi vetvrasjeve ka qenë një shqetësim i drejtorisë përgjithshme të shtetit, por i gjithë strukturave varëse të saj. Problemi i vetvrasjeve janë ndjekur dhe ndiqen në vazhdimsi nga drejtoria e përgjithshme të policisë si një shqetësim i madh, jo vetëm i strukturave të policisë, por i mbarë shoqërisë. Ato vlerësohen një lloj si veprat e tjera penale, pavarësisht shkaqeve për të cilat ndodhin, por nga hetimet që kryen nga strukturat e policisë, nga oficeri policisë gjyqësore në drejtimin e një prokurori të çështjes, hetojnë të gjitha rrethanat që kanë çuar personin në vetvrasje. Pra hetohet edhe kaluara e personit? Sigurisht, domethënë të gjitha rrethanat që kanë çuar personin në një gjendje të tillë që të kryejë vetvrasje. Pavarësisht kushteve dhe rrethanave në të cilën ai është ndodhur, por shkaqet që kanë çuar atje hetohen. Hetohen nga strukturat e policisë edhe në drejtimin e një prokurori dhe pastaj materialet i referohen prokurorisë së rrethit gjyqësor aty ku ndodhet ose ku ka banuar viktima ose aty ku ka ndodhur ngjarja. Pra, siç e thatë dhe ju, hetimi vazhdon. Në sa raste ky lloj konkluzioni i nxjerr nga policia e shtetit hidhet poshtë nga prokurori që vazhdon dhe heton rastin? Pra, shkaku depresioni. Shkaku i depresionit është në të gjitha rastet pothuajse, sepse rrethanat që e kanë çuar që të marrin një veprim të tillë kanë qenë të tilla, ose nga pamundësia për të zgjidhur krizat, për të zgjidhur konfliktet, nga humbja e shpresës dhe paaftësia për të zgjidhur problemet ashtu siç e ka menduar, nga përjetimi i emocioneve të forta derisa ka arritur në një depresion të tillë, janë karakteristika kryesisht, domethënë të gjitha rasteve që personat arrijnë në vetvrasje. Pastaj janë hetimet ato që i përcaktojnë shkaqet, nëse ka patur dhunë sistematike nëse është moshë e re nga familjarët, nëse është moshë e re kanë patur krizë familjare, nëse janë në krizë ekonomike apo rrethana të tjera që zgjidhen gjithmonë domethënë nëpërmjet hetimit. Por në të gjitha rastet vlerësohen maksimalisht kur të jetë një vepër tjetër penale, sikur të jetë vrasje. Pastaj është bukuria ajo që në bazë të hetimeve, investigimeve, provave, fakteve vendos i qëndron se e poshtë. E shqyrton ose e pushon në bazë të kodit të procedurës penale. Zonja Reli ka një pyetje për ju. Unë, me mbrëma zotri, unë në fakt kam një pyetje. Në grupin e hetimit, a ka një mjek i cili gjatë hetimeve vlerëson çfarë ky person ka kaluar në jetën e tij dhe sa shpejt bëhet kjo, sepse menjëherë ne dëgjojmë që vrau veten për shkak të depresionit dhe kam përshtypjen që abuzohet shumë me diagnozën depresion. Sigurisht që në të gjitha grupet që shkojnë për investigimin e ngjarjes, në përbërje të grupit është edhe mjeku ligjor. Mjeku ligjor është ai që përcakton rrethanat që kanë çuar atë në vetvrasje. Është akti mjeku ligjor ai që përcakton edhe rrethanat e tjera, sigurisht domethënë edhe me informacionet edhe me veprimet e tjera hetimore që kryen policia e shtetit. Është mjeku i duhur se ky është shqetësimi, është mjeku i duhur ai që jep këtë diagnozë? Sigurisht mjeku i duhur është
i licencuar është ai që është kompetent domethënë për të përcaktuar rrethanat e është vetvrasje apo është vrasje apo i ndan kategorinë domethënë që ja paraqet prokurorit dhe prokurori pastaj merr vendim. Me qartë, ju keni pyetje për zotin Shtumbari? Jo. Mirë, një pyetje të fundit, sa shqetësuese janë për policinë e shtetit këto shifra zyrtare që në fakt edhe ne nga ju i kemi marrë, nga policia e shtetit, sidomos sa i përket vetvrasjeve, zoti Shtumbari? Sigurisht që me gjithmonë në bazën e analizave dhe të studimeve që kemi bërë fenomenin e vetvrasjeve, shifrat dhe statistikat që kemi bërë transparente. Duke i parë gjithmonë që ka patur një farë rritje, sigurisht domethënë që jemi të shqetësuar. Jemi të shqetësuar sepse është një punë që duhet ta bëjmë bashkërisht me institucionet e tjera ligjbatuese, me shoqërinë civile, me shërbimet sociale. Keni marrë masa konkretisht për t'i parandaluar vetvrasjet? Sigurisht që janë marrë masa Çfarë lloj masash? Për t'i reduktuar, por ato që mendoj unë, domethënë duke parë gjithmonë aspektin policor. Detyrat tona për strukturat vendore të policisë, atje ku ka dhe ku shfaqet ky fenomen, kanë qenë të tilla që të zbulojmë më herët problemet sociale, problemet të lindura tek personat që janë në një farë mënyrë dhe që duken qartë që janë me depresion. Të bëjmë identifikimin e personave me tendencë vetvrasje. Dhe të mundohemi sa më shumë domethënë me shërbimet sociale që ndodhen në njësitë vendore në përbashkitë e rrethave që t'i ofrojmë sa më shumë domethënë shërbim psikologjie dhe shërbime sociale. E qartë. Kemi marrë masa që shërbimet e psikologut atje ku ka, sepse ka edhe zona që është e vështirë t'i gjesh domethënë shërbimet e psikologut. Por gjithsesi jemi munduar që të gjejmë qoftë edhe nga rrethet e tjera për t'i ofruar atje ku mundemi që të gjejmë, t'i ofrojmë edhe shërbimet e psikologut në këto raste janë shumë të domosdoshme. E qartë. Ju falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë që patët me emisionin Njerez në Fokus dhe ju uroj punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit edhe juve. Në pas komunikimit me zotin Shtumbari, ju ftoj të ndiqni rrëfimin e dytë që vjen nga një vajzë e re, e cila nëna e së cilës vuan nga depresioni. Ndiqni se çfarë rrëfen ajo për emisionin tonë. Si ndikon sëmundja e saj në familje, si ndikon në qetësinë dhe mirëqenien, psikologjinë tuaj, qetësinë familjare në tërësi? Normalisht të kesh një familjar të sëmurë nuk është e thjeshtë, si çdo sëmundje tjetër, dhe një i sëmurë me depresion është e vështirë, sepse si personi sëmurë, si vetë familjarët, nuk ndjen mirë, ndjen ndoshta edhe të stresuar dhe mërziten her pas here me gjendjen që krijohet në familje. Por tani mbas kaq vitesh jemi mësuar dhe presim sa që individi apo i sëmurit të marrë veten të kaloj ajo koha sa të rikuperoj veten e vet. Çdo thot kjo, pra kur mami... Kur është e sëmur, ajo bie në një gjendje që nuk do të ketë kontakte me njeri, nuk do të flasë, mbyllet domethënë në vete, do të ri mbyllur, as të ketë kontakte me njerëz, as të bisedojë, asgjë. Sa zgjat kjo periudha? Në fillim zgjaste pak, një javë ose 10 ditë maksimumi dhe merrte veten shpejt, ndërsa tani është bërë më gjatë si periudhë kohore, që zgjat një muaj e gjysmë. Cila është diagnoza konkrete e mamit? Mjeku i ka thënë që është një depresion i lehtë. Në napat e parë që po i more ilaçet, po u kurove, domethënë nuk e pse të mbyllesh dhe ta kalosh domethënë atë periudhë, sa do e vogël apo e madhe qoftë, një muaj apo më pak apo më shumë, s'ke pse të rish mbyllur, si për veten tënde ashtu dhe për familjen tënde. Mami i pi ilaçet apo jo? I pi ilaçet, po ndoshta edhe ndonjëherë kur e ndjen veten mirë edhe bën shkëputje, nuk i pi, nuk i merr. Mendoj që kjo ndikon apo jo? Po edhe kjo mund të ndikojë, se ajo duhet i pi vazhdimisht. Dhe në momentin që veten e ndjen që s'është mirë, që si më thën po
e ndjen që po sëmurët, duhet ta dyfishoj dozën e ilaçeve. Sa e vështirë është për ju familjarët të përballoni presionin e atyre që ju rrethojnë se mami ka një sëmundje psikike? Ndoshta tani nuk na bën më përshtypje, jemi mësuar edhe ajo është komplet ndryshe nga çfarë është në jetën e përditshme kur është mirë që është shumë aktive, punon edhe shumë energjike, bëhet komplet e kundërta. Nuk do të flasi, s'di të bëj asgjë thot. Bie domethënë një qetësi. Çfarë mendon se e ndihmon mamin më shumë për të dalë nga gjendja ku ndodhet? Ajo nuk duhet të rimbyllur e para, duhet të dali, qoftë edhe pse thot unë nuk di të bëj asgjë, të dali të komunikojë qoftë me ne, qoftë me një të afërm apo me një komshi, të bëj një shëtitje ndoshta, po ajo mbyllet brenda dhe kjo është e bën më të vështirë. Ke frikë për të ardhmen, ke frikë për mamin? Ke frikë se mund të ndodhë ndonjë gjë? Po kam frikë her pas here se edhe ajo vetë në mendjen e vet, e mendon nganjëherë duhet të jap fund jetës. E thotë her pas here. Cili do të ishte mesazhi që do t'i jepje të gjitha nënave apo të gjithë personave që kanë një problem të kësaj natyre? Bëhen të fortë. Dhe t'i qëndrojmë pranë të afër me të dyre. Është e mjaftueshme kjo për atë të bëhen të fortë dhe t'i qëndrojnë pranë familjarëve të tyre? Sigur të kishim një moto që të tillë që do ta hasnim, sapo të hapnim syt çdo mëngjes, ndoshta mund të ishte një piknisje e mirë, një filxhan i fortë kafeje, por që nuk mjafton vetëm kaq, sigurisht. Patjetër që unë do të thosha një ismur mendor, kronik, në një familje, patjetër që nuk është një problematik vetëm personale e vetes tij. Edhe psikiatrit apo psikologut apo mjekut të vet familjar, aq më tepër është një problematik shumë e madhe e mjedisit social dhe mjedisit familjar dhe social në cilin ky i fundit gjendet. Që do të thotë kemi një impakt, kemi një ndikim të konsiderueshëm që një sëmundje shtetit mendor në një mënyrë kronike, e cila sigurisht ka një dekurs ose ka një kohëzgjatje të gjatë me ulje ngritjet e veta, sigurisht që nuk është një situatë që mund të mbahet thjesht në kontroll përmes një psikoterapie apo një mjekimi medikamentos, por do të thosha që kemi nevojën që mjedisi i familjar më i afërt i këtij personi patjetër që të ishte ndërgjegjësuar për të kuptuar edhe nxitësit e situatës së krizës pasardhëse, po njëkohësisht edhe për të kuptuar se si do të mund të ruheshin ekuilibrat me qëllim që këto këtë fundit të mos ndikonin pastaj në përkeqësimin apo në acarimin e një krize pasardhëse. Kështu që patjetër që neve kemi nevojë për të punuar me një sistem mbështetës të këtij personi, nuk mjafton vetëm shpeshherë dhënia e medikamenteve apo psikoterapia personale e këtij individi. Do të thotë na duhet që të punojmë shumë edhe ngushësisht me sistemin familjar dhe sistemin e afërm të personit. Rrethin e ngushtë. Rrethin e ngushtë të personit. A jemi ne zonja Lami një shoqëri apatike ndaj këtyre problemeve? Mendoj që jo thjesht apatike. Shoqëria jonë mund të klasifikohet që nga padia për problemet të kësaj natyre, pa diskutim, që nga indiferenca për arsye nga më të ndryshmet, që nga ndoshta nga një lloj agresiviteti, se ka familje që bëhen burri, gruaja, prindi, fëmia bën agresiv vetë për atë që kanë përballë, suporti që japin e tjerë e tjerë. Unë mendoj që roli i familjes është shumë i rëndësishëm, por familja jonë nuk është e përgatitur ende, ose është e përgatitur shumë pak për përballimin dhe rasteve të lehta, jo më të rasteve të rënda. Po pse nuk është e përgatitur? Atëherë, për të tilla problematika sot nuk flitet. Do të marr shembull shumë të thjeshtë, ndoshta jo të rastet të depresioneve të rënda. Shpesh familjet, kur një person ka një natyrë ose një premisë të kësaj natyre, ndjekin ndoshta jo rrugën e duhur dhe drejt për ta menaxhuar këtë situatë. Për shembull, e ruajnë nga e vërteta personin, e ruajnë nga rrethi shoqëror jashtë, sigurisht mund t'jetë dhe kështu, mund t'i bëj mirë, por unë mendoj që familja nuk duhet vendos vetë dhe vetëm se cila do t'ishte rruga më e duhur për të menaxhuar situatën e antarit familjes tyre. Unë mendoj që duke pranuar që personi familjes ka premisa ose është i smur me depresion ose ka rrethana të kësaj natyre, e para duhet të pranoj vetë, e dyta duhet të punoj me personin që dhe ai në një farë mënyrë sa të jetë mundur ta pranoj të fakt, dhe prandaj ka dhe psikolog dhe psikiatër patjetër që të kërkojnë ndihmë. Sepse
rrethanat psikosociale një gjë, por këshillat psikologjike dhe medikamentet janë patjetër një gjë tjetër. Zonja Reli, kjo vajzë ka frikë për të ardhmen në nënës së saj, pra ajo i trëmbet, më kuptua qartë një vetvrasje e të mundshme të nënës. Pse ndodh? Çfarë ndodh me këtë rast konkretisht? Nga aq sa ju dëgjuat? Ajo ka vite që vuan nga depresioni, ka marrë mjekime, her pas here ka ndërprer ato? Ky duhet jetë një rast ku bëhet fjalë për një çrregullim bipolar, i quajmë ne, ku humori i personit luhatet nga njëri kah te kahu tjetër. Sepse nëse vu 3, ajo tha që është një tjetër person kur mami bie në depresion dhe një tjetër fare kur ajo del nga kjo gjendje. Po pra, kur bie në depresion është tërësisht e heshtur, thotë se nuk di të bëj asgjë. Sepse është pikërisht është e aftë të bëj shumë gjëra. Është frenimi psikomotor që ndodh në këtë rast dhe që ndërhyn fuqimisht në të gjitha aktivitetet që një person mund të kryej normalisht. Frika që vajza ka në lidhje me komplikacionin më të rëndë që ka depresioni, që është suicidi, është një frikë e cila mund të haset edhe rëndom, sepse jo rallëherë, ore se cili nga ne mendon që sa keq u gjenda, më mirë mos jem në këtë jetë, ose e dëgjon edhe nga bashkëbisedus që kalojnë momente shumë të vështira dhe thot isha gati t'i jap fund jetës. Pra është një prononcim që vjen në kuadrin e përgjithshëm, por kur vjen në terren të kësaj problematike, është vërtet një gjë e rëndë e cila bën që për më tepër të na gjejë të papregatitur. Një person që do të vetvritet krijon një tablo komplet, një fars, një sipërfaqe që ti nuk e kupton fare që ai do ta bëjë këtë. A është kjo një thirrje për ndihmë, a është një këmban alarmi për ne të tjerët, a është një kërkesë për të qëndruar afër, për ta ndihmuar që ajo mos ta kryejë sigurisht vetvrasjen, si mendoni? Patjetër unë do të thosha që nëse neve do të kishim një rast të tillë, është një rast që nuk mund të lihet të kurohet më vete. Patjetër që duhet jetë në një vëzhgim të vazhdueshëm nga një grup ose nga të paktën një specialist i shëndetit mendor në një mënyrë të vazhdueshme. Por do të thoja gjithmonë që nuk është vetëm një alarm për vetë personin që e vuan këtë gjë, sigurisht është një alarm për gjithë sistemi familjar që e mbështet, të paktën sistemi familjar që e mbështet. Patjetër që vetvrasja mund të jetë shumë e pa kuptueshme. Ashtu siç mund të ketë raste të tjera ku vetvrasja mund të ishte shumë e prononcuar apo le të themi e qartë. E lajmëruar. Do thotë në këtë vetvrasja në thelb është shumë e paparashikueshme. Dhe absolutisht që ka paparashikueshmëri raste të cilat mund të kundërshtojnë njëri tjetrin. Por nga ana tjetër unë do të thoja që për aq kohë sa familjarët e kanë këtë frikë, kanë këtë merak, sigurisht që kjo është një situatë ku kemi nevojë për të asistuar dhe njëkohësisht jo vetëm për të asistuar, por mbi të gjitha për t'i ofruar ndihmën nëse ky i fundit e kërkon, familjari e kërkon. Dhe për këtë sigurisht duhet të jetë mjeku psikiatër, absolutisht psikologu dhe mjeku i familjes. Ndërkohë kam mbritur një mesazh në faqen e emisionit ton. Ola, lutem, motra ime ka 3 vjet që kurohet me mjekun specialist psikiatër, po akoma nuk ka dalë nga kjo sëmundje. Ndodh që kalon dhe në periudha të ndërlikuara. Sa zgjat një sëmundje e tillë për t'u shëruar? Ju lutem një përgjigje. Në fakt, depresioni luhatet nga njëri individ në tjetrin. Në mënyra se si ne reagojmë ndaj stresorëve, ajo që Artemisa shpjegoj më parë, por edhe sa ne ndikohemi nga ndërhyrja, me sa duket motra mjekohet, kështu që nga ndërhyrja e mjekimit dhe reagimi që ka organizmi jon ndaj medikamenteve që përdorim, varion nga njëri individ tek tjetri. Jemi kaq të ndryshëm nga njëri tjetri sa nuk ka një standard që t'i shkojë secili nga ne. Një gjë është e vërtetë. Nëse episodi i parë depresiv kapet në kohë, kurohet në kohë, sigurisht ndiqet me kontrolet her pas hershme dhe të shpeshta, është i suksesshëm dhe mund të kapërcehet që 6 mujorin e parë.
Që 6 muajorin e parë. 6 muaj është në episodin e parë nëse trajtohet shumë mirë dekursi ose afati kohor i trajtimit të një depresioni. Pastaj kur bëhet fjalë për tejkalime, atëherë duhet rishikuar qoftë një kombinim tjetër medikamentesh, faktorët ose stresorët e jashtëm që mund të ndërlikojnë ecurinë e trajtimit. Sigurisht unë do të thosha që përveç pjesës trajtimit medikamentos, absolutisht duhet ofruar edhe një ndihmë tjetër që do të kishte të bënte me seancat psikoterapeutike ose mbështetjen psikologjike, për të parë njëkohësisht dhe kombinimin e këtyre të dyjave, me idenë që si mund të reagonte më mirë personi. Aq më tepër që me futjen e shërbimit psikologut nëpër disa qendra shëndetit mendor është një shërbim falas, që ofrohet falas. Edhe të punojnë si social, sepse jo rallëherë problematikat që i ndërlikojnë këto lloj sëmundjesh janë sociale, kështu që edhe ndërhyrja e punonjësit social është goxha. Ekipet multidisciplinare që tashmë funksionojnë në 3 qendra komunitare të Tiranës, flas për kryeqytetin, ofrojnë shërbime falas. Në cilat qendra, nëse mund ta japim këtë informacion? 3 qendrat komunitare të shëndetit mendor janë numër 1, ajo që ndodhet brapa ambasadës amerikane dhe përfshin shërbime të psikiatrit për fëmijë dhe adoleshent, psikiatrit për të rritur, psikolog për të dyja grup moshat dhe punonjës social, si dhe personel i infermieristik goxha të trajnuar. Kjo është për rajonin numër 1 të Tiranës. Pastaj është qendra komunitare numër 2 e ndodhur mbas shkollës Sabaudin Gabrani, që ka për rajonin numër 2 të Tiranës, dhe qendra komunitare numër 3, që ndodhet pranë poliklinikës specialiteteve ose ambulancës qendrore. Kjo është për 3 ka gjithë Tirana. 3 qendra stafi është goxha i përkushtuar, por nuk janë të mjaftueshme me gjithë këtë shtrirje që ka kryeqyteti për këtë fluks të lëvizjes popullatës që ka ardhur, është e pamjaftueshme, aq më tepër janë të pamjaftueshme edhe shërbime sekondare, siç do të ishin për shembull qendra ditore për të ndihmuar familjarët, në mënyrë që këto të smur të harxhonin një pjesë të kohës së tyre në për qendra rehabilituese ditore, për të kaluar një pjesë të kohës me njëri tjetrin, për të ndjerë të barabartë midis tyre dhe për t'i dhënë familjarëve një pushim në thojza, që ato të rimernin energjit për t'i shërbyer më mirë atyre. Folëm pak më parë për rëndësinë që ka psikologu, mjeku psikiatër, folëm sigurisht edhe për rëndësinë që kanë medikamentet, por mbi të gjitha për rëndësinë që kanë rrethi i ngushtë, antarët e familjes, rrethi shoqëror e gjithë shoqëria, dhe folëm edhe për apatin ose jo të shoqërisë shqiptare. Shikoni se shumë interesante, Klajdi Bodli, gazetari News 24 dhe i emisionit Njerez në fokus, ka pyetur njerëzit në rrugë, nëse njihni një person që vuante ose kishte vuajtur nga depresioni dhe se si do ta ndihmonte. Ndjekim këtë insert dhe rikthehemi në minutat e fundit të emisionit. Sëmundja është shumë e vështirë, po me qetësuese. Qa do bësh me usilë mirë me të, qetësuese, që të rgjatë. Sa të kishe mundësi ta ndihmonte? Në rrallë të parë, njëherë du ta merrja për të dalë, më thanë sepse duke dalë, dhe më thanë merr ajër ose ndryshon, sepse ambjenti brenda në shtëpi. Këtu ka shumë paragjykime, vazhdojnë paragjykimet. Ta marrim afër. Ne kemi prindër vetë, i kemi në moshë madhore dhe kanë rënë depresion, s'mund të themi në skleroz. Për arsye sepse ndjen si të vetmuar, ka nevojë për ngrohtësi, ka nevojë për njerëz, ka nevojë për përkrahjen e shtetit dhe problemet ekonomike në të shtetit. Duhet të trajtoja, duhet ta marrja afër, duhet ta ndihmoja me sa kisha mundësi. Ndihmën e parë duhet ja japi familja në momentin e ekzaminimit dhe duhet ta çojë atje ku duhet. Ndërsa nëse do kisha unë një person të tillë në ambientet e punës, sigurisht do të trajtoja në një mënyrë më humane. E pare punës nuk duhet të vija në dukje atë sëmundje që ai ka, dhe pastaj ato që mund të kemë mundësi. Gjëja e parë një ta çështja të mjeku. Trajtimi për to është me veçantë, duhet të kesh
Duhet kesh zemër të madhe, durim të madhe. Është një gjë që s'ka pse të paragjykohet. Janë gjëra që na ndodhin çdo personi. Mund ndodhin mua nesër, mund ndodhin një tjetër pas nesër. Besoj që çdo njeri duhet të rrisë më afër njëri tjetrit. Nuk e kursejnë ndihmën, po kur ndodh vërtet, shumë pak e japin? Unë them që familja është shumë e rëndësishme. Shoqëria në këtë rast. Familja është e para. Familja duhet jap shumë dashuri dhe duhet ketë shumë durim. Unë shpesh them, bisedoj shumë pak në familje tani. Bisedoj me miqtë dhe them, ato ambientet e shtëpisë që i zbukurojmë dhe i bëjmë komode sot kur bëjmë shtëpia të reja etj. Bëjeni ato ambientin e përbashkët kur të jenë gjithë anëtarët e familjes, që të kenë mundësi më të gjatë komunikimi. Unë mendoj që fazat e para dhe më të lehta të kësaj për cilën e diskutuam, kalohen në familje. Sigurisht me ndihmën e ekspertëve të fushës dhe ajo që unë do të ngulmoja nga rastet që kam deshur është që kur merren dhe shkojnë te trajtimi profesional, duhet bëhet një kombinim i tyre me ambientin ku jeton personi, me personat me të cilët ai qëndron gjatë gjithë ditës. Nuk di ndonjë rast të paktën që kur merr trajtimin të jetë pyetur edhe ai ambient social i punës, i shkollës, ku personi jeton ose kalon pjesën më të madhe të ditës. Sepse personat të kësaj natyre, unë mendoj që kanë dhe shfaqje të ndryshme të personalitetit të tyre në ambiente të ndryshme. Do të ishte në ndihmë të tyre. Gjithsesi familja është primare. Këta e njerëz që nuk kanë nevojë për mëshirë, apo jo, në pjesën e trajtimit e kanë fjalën. Këta duhen trajtuar si? Domethënë, zakonisht shoqëria shqiptare kur sheh një person që vuan nga depresioni, ka një lloj stepje. Ose gjuna, për shumë, përdoren edhe... Neve përdorim të shpreje për një sër, le të themi, etiketimesh edhe diagnozash të tjera. Dhe imagjinoj se si mund të ndjehet ai person që e ka këtë problem. Në fakt, përgjigjet e qytetarëve ishin të ndryshme. Do të thosha kishte kategori të ndryshme. Dikush do të zgjidhte, e jepte përgjigjen përmes, ok, do ta ndihmoja si të mundja, dikush tjetër do ta çonte tek eksperti, dikush tjetër do të thoshte, ok, unë nuk do ta paragjykoja sepse kjo gjë mund të ndodhte edhe mua nesër apo mund të ndodhte edhe afërmit tim nesër. Absolutisht njerëzit sigurisht që përgjigjen aq sa njohuri kanë dhe aq sa humanizëm kanë brenda vetes së tyre. Por unë do të thoja që sigurisht që ne jemi një shoqëri e papërgatitur për të vënë re, për të qenë vëzhgues. Kështu që një nga elementet kryesore që unë do të thoja është që neve nuk duhet jemi indiferent kundrejt ndjenjave, ndryshimeve, apo çfarë do lloj gjëje tjetër që të paktën me njëri tjetrin në familje, po njëkohësisht pse jo dhe në shoqëri, të mund të kishim guximin për të pyetur. Aq sa sigurisht marrëdhënia do të mund të na lejonte këtë lloj mundësie. Gjithsesi nga ana tjetër unë do të thoja që sigurisht vendi i parë, absolutisht, do të ishte pjesa familjare, ku nëse unë shikoj një të afërmin tim që ndryshon në mënyrën se si ai sillet, reagon, ndërvepron me mua, kjo është ndryshme nga më përpara, sigurisht që kjo do të ishte indikuesi ose treguesi i parë i diçkaje që nuk shkon tek ai. Dhe nëse unë do të isha indiferent i parë për të mos e pyetur apo marrë me këtë gjë, patjetër që ajo gjë do agrafonte. Nuk do të prisja që ku diun komshiu apo dikush tjetër të mund ta zgjidhte këtë lloj situate. Ndaj unë do të thosha që neve na duhet të jemi një shoqëri që të jemi të vëzhgues ndaj njëri tjetrit dhe njëkohësisht ndoshta të shqetësohemi shumë më tepër për çfarë ndodh me kolegun apo të afërmin ton, më tepër se sa ana u thye celulari apo diçka tjetër, çfarë ndodhi në Facebook, lidhur me krijimin e marrëdhënieve. Në këtë situatë unë do të thosha që na duhet të jemi një shoqëri që duhet të jemi vëzhguese. Pastaj sigurisht hapi i dytë, që ne do të jemi unë do të thosha që këtu ndihma është një thirrje personale e vetes time, por njëkohësisht ashtu e çdo qytetari tjetër i cili është duke përvojuar këtë gjë apo ka një të afërm me këtë lloj problematike. Sigurisht, për aq kohë sa personi do të ishte, le të themi, me një background dhe me një nivel të caktuar të njohjes vetë psikologjike, mund të kërkonte edhe vetë ndihmë. Kjo do të ishte gjëja magjike ose do të ishte, le të themi, gjëja më e mirë, më ideale. Por nëse neve do të na duhet ishim vëzhgues të mirë, atëherë do të kishim sigurisht një përfundim shumë herë më të mirë për të trokitur tek eksperti i duhur apo tek ndihma e duhur për të mos e lënë personin që gjendja ta agravojë. Ndaj është një thirrje, le të themi, e çdo individi. Shoqërisë edhe të mos jetë paragjykuese.
të jetë një shoqëri e cila duhet të pranoj problematikat e shëndetit mendor, ashtu si që i vrapon sëmundjes së zemrës apo problemeve të tjera të askush nuk ka bërë vaksin për trurin. Të gjithë jemi kaq shumë të ekspozuar ndaj goditjeve që merr më shumë se çdo sistemi jonë nervor, sa në asnjë mënyrë nuk duhet ta mbajmë larg e aq më tepër ta paragjykojmë një sëmundje mendore, sepse kështu ne do të mundësojmë që jo vetëm që të merren masa për të mos shkuar tek komplikacionet më të si për çdo sëmundje tjetër, por edhe të kontribojmë në uljen e stigmës apo të paragjykimit që sëmundjet nervore kanë sot, për fat të keq ashtu si që kanë pasur dhe më përpara. Vërehet, ose të paktën ne e shohim që ka një tendencë për të ulur këto barjera, por është thjesht frika që i çon më tepër njerëzit, se mos përfundoj si filani ose filania dhe gjithmonë harrojnë që përsëri damkosin dhe stigmatizojnë problematikën. Sa më shumë që ta pranojmë, aq më tepër kemi hyrë në zgjidhjen e problemit. Në zonja Lami, keni diçka të fundit për shtuar? Unë, me qenë se vidhe nga fusha e arsimit, po e them si apel, do me thonë, shkolla është një ambient i cili mund të ndihmoj shumë që të krijoj premisa sa më të pakta për sëmundje të tilla nesër. Ambiente sociale që krijohen në shkollë, edukimi, argëtimi, mënyra se si funksionon kurrikula e tjerë, dashuria e mësuesit, koordinimi i shkollës me prindin, mund të ishin marrëdhënie të tilla që mund të ndërtonin një ambient psikosocial shumë të mirë për fëmijët që do të ishin nesër burrat dhe gratë e ardhshëm, më me pak probleme të tilla. Ju falenderoj shumë që ishit në Njerez në Fokus për të shpërndarë sa më shumë informacion për depresionin. Faleminderit dhe ju që na ndoqët, të nderuar shikues. Nesër edhe unë mund të jem me depresion, por do të shkoja më njëherë tek specialisti për të kërkuar ndihmë. Kështu që këtë duhet bëni dhe ju, duhet ta pranoni dhe t'i drejtoheni specialistit në mënyrë që të shpëtoni vetveten dhe të vazhdoni t'i qëndroni pranë fëmijëve tuaj, njerëzve tuaj të dashur. Ky do të ishte apeli që do të vinte nga emisioni Njerez në Fokus, sidomos pas dy dëshmive që ndoqëm në nisje të këtij emisioni. Ju kujtoj se ky emision ritransmetohet sonte pas edicionit fundit të lajmeve, nesër më falni të premte në orën 14, ndërkohë që e gjeni të reflektuar edhe në faqen e emisionit Njerez në Fokus si dhe në YouTube me të njëjtin emër. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë takohemi të mërkurën e ardhshme me një tjetër temë që prek juve, njerëzit. Natën e mirë.